Vendimi i qeverisë së Kosovës që të vendosë reciprocitet për targat dhe dokumentet serbe ka tensionuar situatën në veri të Kosovës. Përdoruesit në rrjetin social Twitter kanë publikuar pamje të reja nga situata atje ku dëgohet sirena e alarmit, ndërsa disa thonë se ka edhe gjuajtje me armë. Ndërkohë, policia e Kosovës ka bërë medije se janë mbyllur pikat kufitare në Jarinje dhe Bernjak për shkak të bllokimit të rrugëve dhe ka bërë thirrje për qytetarët që shfrytëzojnë pikat e tjera kufitare. Serbët në veri kanë bllokuar disa rrugë disa orë para fillimit të masave të reciprocitetit me dokumente. Kfori ka dalë në terren për të vëzhguar situatën, ndërsa në komunat në veri është ndezur një alarm që bën thirrje për mbledhje të qytetarëve. Policia e Kosovës ka mbyllur kufirin për qarkullim udhëtar dhe për automjete në pikalimet kufitare Bernjak dhe Jarinje, për shkak të bllokimit të rrugëve në drejtim të këtyre pikalimeve kufitare, Jarinje dhe Bernjak. Njoftojnë të gjithë qytetarët të shfrytëzojnë pikat e tjera kufitare për qarkullim, njofton policia e Kosovës. Ndërkohë, mediat e Kosovës raportojnë se ka patur të shtënë me armë mbrëmjen e sotme në zonën e Zubin, Potok, aty ku janë vendosur barikada nga serbët që po protestojnë. Një polic dhe dy qytetar raportojnë të jenë plagosur nga gjuajtjet me armë zjarri mes policisë dhe barikatuesve. Duke filluar nga nesër, një gusht do të nisë afati për riregjistrimin e makinave me targa me ankronimet të qyteteve të Kosovës që lëshohen nga Serbia. Qytetarët në Kosovë që duan të regjistrojnë makinat e tyre në targat RKS, Republika e Kosovës, kanë afat që të bëjnë një gjë të tillë deri më 30 shtator. Në komunat në veri të Kosovës, të banuara me shumicë serbe, besohet se qarkullojnë 10.000 makina me targa serbe, të tilla si KM, Mitrovice e Kosovës, PZ Prizren, UR Feriza e të ngjashme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.